Në takimin duke pritur Nobelin, pikërisht në kohën kur Akademia i akordoi këtë çmim më prestigjioz në letërsi, Jon Fosse, shkrimtarit dhe dramaturgut norvegjez, shkrimtarë dhe botues dhanë mendimin e tyre në lidhje me vetë autorin, por edhe me tendencat e letërsisë në ditët e sotme. Jon Fosse, i bie që është fituesi i çmimit Nobel në letërsi, në fakt nuk duket që është një emër i panjohur, shtypi botëror prej vitesh e përmend emrin e shkrimtarit njohur norvegjez si një fitues të mundshëm. According to the Si pas sekretarit të Akademisë Suedeze, a ishte duke vozitur makinë në malet e Norvegjisë kur mori vesh lajmin. Kështu që premtoj që do t'i jepte makinës me kujdes për t'u kthyer në shtëpi, pa u egzaltuar shumë. Ne do t'imi shumë të lumtur ta mirpresim atë në Stockholm në 10 orë, kur ai do të vi për të marrë çmimin. Jon Fosse, renditur i dyti në radhën e emrave të mundshëm të diskutuar për të fituar Nobelin, ka thënë se është i tronditur dhe disi friksuar që e ka fituar këtë çmim prestigjioz. Akademia Suedeze në Stockholm i ka vlerësuar dramat dhe prozën e tij novatore dhe ka thënë se autori u ka dhënë zë të pathënave. Veprat e tij janë përkthyer në mbi 40 gjuhë të botës. Besoj tani fillon gara për botuesit dhe por sigurisht që nuk tihet në dyshim, do të jetë një shkrimtar shumë i mirë. Për sa kohë ka marrë këtë çmim? Çmimet e fundit Nobel kanë treguar që letërsia e subjektit, përparësia e subjektit ndaj letërsisë që zakonisht i kopjohet sistemeve ose flet mbi problemet e politikave majore të sistemeve, si me thonë, një ka kaluar koha. Fosse, 64 vjeçar, ka thënë se Nobelin ja kushton gjuhës norvegjeze. Shkrimtari përdor një version të kësaj gjuhe të krijuar në shekullin e 19 në zonat rurale.